Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Partia në pushtet, VMRO, DPMNE në Maqedoninë e Veriut, reagoi ndaj partisë në opozitë, BDI, e cila angazhoi ekspertë ndërkombëtar dhe autor të marrëveshjes së orit për të shqyrtuar forma të shprehjes së pakënaqësisë për cënimin e legitimitetit. Zëdhënësja VMRO DPMNE-s, Maria Miteva, u shpreh: "Maqedonia është vend antar i NATO-s dhe antarësimi aty do thotë përmbushje të kritereve për të cilat kanë punuar disa qeveri. Për VMRO DPMNE nuk është i pranueshëm parimi shantazheve që zbatohet nga BDI. E kjo është nëse nuk jemi në qeveri që të vjedhim, atëherë do të krijojmë çështje etnike dhe ndarje. VMRO DPMNE me përkushtim punon për zgjidhje për jetë më të mirë për njerëzit e për mbajtjen e harmonisë e marrëdhënieve cilësore në bazë të problemeve të zgjidhura, pa ndarje konflikte", thuhet në reagimin e kësaj partie. Koalicioni vlen thekson unitetin dhe përkushtimin e qartë ndaj parimeve vlerave ideologjisë e angazhimeve të përbashkëta programore. Në këtë kohë të ndryshimeve politike tektonike në cilat BDI dhe satelitet e saj në opozit për çdo ditë shpifin, trillojnë e përgatisin një medis për të kontestuar përfitimet e marrëveshjes së orit për hir të mbrojtjes së krimit. Është thelbësore që ne të bashkohemi edhe më të fuqishëm dhe të punojmë së bashku për të përgjigjur nevojave të qytetarëve, veçanërisht të shqiptarëve, thuhet në reagimin e vlen. Rajoni. Presidenti Amerikan Joe Biden tërhiqet nga gara për zgjedhjet presidenciale për shtëpinë e bardhë. Besoj se është në interesin më të mirë të partisë time të vendit që unë të tërhiqem e të fokusohem vetëm në përmbushjen e detyrave të mia si president për pjesën e mbetur të mandatit tim, ka shkruar Biden në letrën ku njoftoi largimin. Tërheqja e presidentit aktual nga gara përballë Donald Trump vjen 4 muaj përpara se amerikanët të shkojnë në votimet e 5 nëntorit. Tashmë demokratët duhet të dalin me një kandidat përballë ish-presidentit Trump, ndërkohë Biden propozon që e nominuara për president të jetë Kamala Harris, që aktualisht është zëvendës presidenta. Shqipëria renditet e para sa i takon rritjeve të hyrjes së turistëve duke lënë pas vende të tjera si Greqia apo Turqia, sipas raportit të Komisionit Evropian të Udhëtimeve. Shqipëria renditet e para me 86% rritje të hyrjeve të turistëve, ndërsa Greqia e ka rritjen 25% në krahasim me vitin 2019. Kryeministri shqiptar Edi Rama në një postim në rrjetet sociale shkruan se Shqipëria turistike konfirmohet përsëri si një histori e bukur suksesi. Ministri i Brendshëm shqiptar Taulant Balla kërkoi zbardhjen sa më shpejt të atentatit në Memalia, e atje ku mes natën e të shtunës mbetën të vrarë 3 persona, u plagos një i katërt. Përmes një reagimi në rrjetet sociale, Balla shprehet: "Është detyrë kryesore e policisë së shtetit për ndalimin e ngjarjeve kriminale, duke vlerësuar rrezikun dhe u angazhuar në zbardhjen e ngjarjeve të vjetra kriminale. Janë këto ngjarje të vjetra kriminale, rrezik potencial për ngjarje të reja", u shpreh Balla. Kryeministri Albin Kurti reagoi në lidhje me ngjarjen në veri të Kosovës ku një granat dore u hodh në afërsitë të liçenit Ujmanit në Kosovë. Kurti e lidh shpërthimin me Serbinë e qarqet e caktuara mike me të cilave nuk ju lëvërdis normaliteti krijuar në atë pjesë të vendit. Kurti u zotua më tej për sundime rend publik në të gjithë Kosovën. Shpërthimi ndodhi rreth orës 14:30 të datës 21 korrik në vendin e quajtur Tuneli i Pest. Sipas policisë, nuk pati të dëmtuar, por vetëm 2 makina, njëra me targa të Kosovës e tjetra me targa amerikane. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.